honored member of the UEFA Media Committee and dear colleagues. Antar të nderuar të Komitetit të Mediave të UEFA-s dhe kolegë të dashur, në emër të UEFA-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit dua t'ju uroj mirëseardhje në Tiranë. Jam vërtet I nderuar që po e mirëpres Komitetin e Medias të UEFA-s këtu për herë të parë dhe për mbledhjen time të dytë si kryetar. Jemi të gëzuar t'ju mirëpresim në Shqipëri, një vend ku futbolli është më shumë se një sport, është një pasion dhe një burim krenarie e kombëtare. Në vitet e fundit, Shqipëria ka bërë hapa të rëndësishëm në ndërtimin e infrastrukturës së futbollit, zhvillimin e talenteve të rinj dhe investimin në aspektet teknike dhe strategjike të lojës. Jemi krenar të ndajmë ju progresin që kemi arritur, ndërsa jemi në përputhje me vlerat dhe objektivat e UEFA-s. Komiteti I Medias I UEFA-s dhe të gjithë ne luajmë një rol të rëndësishëm në formësimin e mënyrës se si bota përjeton dhe angazhohet me futbollin. Puna jonë siguron që vlerat dhe historitë e futbollit të arrijnë te tifozët nga çdo cep I Evropës. Sot do të kemi mundësinë të diskutojmë çështje të ndryshme në lidhje me planet e medias dhe komunikimit, një rishikim të Euro 2024, një shikim mbi planet për Euro 2025 për vajza dhe tema të tjera shumë interesante. Jam I sigur se do të kemi një diskutim frytëdhënës. Edhe një herë tjetër në emër të UEFA-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit mirë se erdhët në Tiranë dhe le të zhvillojmë një mbledhje të shkëlqyer. Faleminderit.